dhe zotrinj, ritakohemi së bashku me hapësirën informative të orës 14, jemi live në aty sot, kundër të tjera ju ftoj të ndiqni. Presidenti Meta do ta thot fjalën e tij për ligjin ndaj medias vetëm pasi ta ketë lexuar atë me vëmendje, ndërsa konstaton se liria e medias në vendin tonë fatkeqësisht është përkeqësuar. 8 antarët e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe drejtuesi i saj nisën sot zyrtarisht punën në godinën ku deri dje ishte prokuroria e krimeve të rënda, është koha për punë e jo për llafe, tha drejtuesi Arben Kraja. Ndërkohë, mes të tjera zhvillimeve të rëndësishme, ju ftoj të ndiqni, mazhoranca çon në Venecia refuzimin e Metës për betimin e Arta Vorpsit në gjykatën kushtetuese. Pyetjet janë edhe në funksion të legjitimimit të nismës së saj për të krijuar mekanizmin zhbllokues për betimin e antarëve të institucioneve të drejtësisë. Kryeministri i Australisë u kërkoi falje qytetarëve pasi braktisi vendin ndërsa u përkeqësua emergjenca me zjarret që po shkrumbon Australinë. Scott Morrison ndërpreu pushimet në Hawaii, por zemrimi i qytetarëve ndaj tij i vijon. Republikanët sulmojnë vendimin për nisjen e procesit shkarkimit të presidentit amerikan, duke cilësuar atë si më të nxituarin dhe të padrejtin në histori. Lideri i republikanëve në Senat thotë se nuk ka asnjë mundësi që Trump të shkarkohet. Jo vetëm Arash Kumbullën, Interi kërkon edhe kapitenin e Kosovës, Amir Rahmani, i cili ka shkëlqyer në pjesën e parë të sezonit. Dhe nisim me njëherë me zhvillimet më të rëndësishme të ditës. Komisioni Venecia Suri kthye sërish në qendër të vëmendjes dhe politikës shqiptare. Presidenca edhe kuvendi do t'i drejtohen komisionit. Elona Gjylmi na tregon në këto momente arsyet e këtyre vendimeve. Po Denisa, në fakt është shtuar në objektin e Komisionit Detimor për shkarkimin e presidentit Meta, pikërisht ajo që ndodhi me betimin e Arta Vorpsit dhe Marsida Xhaferllarit. Majoranca pretendon se kreu i shtetit ka shkelur kushtetutën dhe është një arsye më tepër për ta shkarkuar, pikërisht duke refuzuar që të bëjë betimin e Arta Vorpsit dhe emëruar më pas Marsida Xhaferllarit. Për këtë arsye, sot në mbledhjen e Komisionit Detimor u lexuan dhe 5 pyetje që do t'i dërgohen Komisionit Venecias për këtë çështje. Nëse betimi është thjesht formal dhe nëse kreu i shtetit ka shkelur kushtetutën duke mos pranuar që ta kryejë këtë proces për zonjën Vorpsi. Ndërkohë, nga ana tjetër, dhe presidenca është vendosur të drejtohet Komisionit Venecias dhe po për gjykatën kushtetuese, për këtë radhë, për shkeljet që kreu i shtetit pretendon se ka kryer kuvendi duke zgjedhur 2 antarët e fundit të gjykatës kushtetuese, një proces pagar i paracaktuar dhe me problematika, për aq kohë sa nuk ishte kandidat alternativ për vendet që u zgjodhën. Por se cilat do të jenë pyetjet e kuvendit që do të drejtohen Komisionit Venecias, që do të plotësohen dhe më pas edhe me pyetjet e opozitës parlamentare, unë ftoj të ndiqni një fragment të shkurtër nga Komisioni Hetimor ditën e sotme. Pyetja e para, mundet presidenti të mos organizojë ceremoninë e betimit gjyqtarit kushtetues kur ai apo ajo në kuptim të ligjit konsiderohen të emëruar? Në këtë rast, a konsiderohet e cënuar e drejta e një gjyqtari kushtetues të ushtrojë detyrën? Pyetja e dytë, emërimi i një gjyqtari kushtetues te afatit për ekskluziv 30 ditor dhe jashtë listës së kandidatëve të miratuar me vendim të organit kompetent të Këshillit të Emërimeve në Drejtësi. A e cënon parimin e gjykatës së krijuar me ligj? A ndikon kjo në legjitimitetin e vendimarrjes së gjykatës kushtetuese, duke vënë në dyshim garancitë e shtetasve për një proces të rregullt ligjor? A bie ndesh kjo me frymën e mekanizmave zhbllokues në zgjedhjen dhe emërimin e antarëve të organeve kushtetuese? Pyetja e tretë. A është në përputhje me standardet më të mira zbatimi i mekanizmit zhbllokues pas mosveprimit të presidentit për të emëruar brenda 30 ditëve gjyqtarin kushtetues, si rrjedhoi e cilit konsiderohet i emëruar ky gjyqtar? Pyetja 4. Në rast se presidenti nuk organizon ceremoninë e betimit të gjyqtarit kushtetues, nisur nga solemniteti i betimit si akt, çfarë mekanizmi mund të përdoret për ta zhbllokuar një situatë të tillë? A është betimi me shkrim një formë për të plotësuar kushtin e betimit, për të filluar ushtrimin e detyrës në situatën kur gjyqtari konsiderohet i emëruar në detyrë për efekt të ligjit? Dhe pyetja e fundit, cilat mund të ishin zgjidhjet sipas standardeve më të mira ndërkombëtare për të shmangur rastet kur organi i ngarkuar me kryerjen e betimit refuzon të thërrasë për betim zyrtarin përkatës? Këto janë pyetjet, zoti kryetar. Ndërkohë, Elona, edhe zotit Vorani është përfshirë në këtë diskutim ditën e sotme, apo jo?
Është e vërtet, kryetari KD-s i cili është kallëzuar penalisht nga presidenti i Republikës për procesin e përzgjedhjes së kandidatëve për gjykatë kushtetuese dhe shkeljet që kreu i shtetit pretendon se ka kryer në to, do të jetë dëshmitar në muajt e ardhshëm në komisionin hetimor. Deputetët e majorancës por dhe opozitës parlamentare do ta pyesin atë nëse ka shkelur apo jo ligjin kur nuk mori vendimin e KED-s dhe i çoi në mënyrë individuale listat me kandidatët për gjykatë kushtetuese si në kuvend, si në presidencë dhe i kërkoi këtyre institucioneve që të përzgjedhin në mes emrave që KED-ja kishte përzgjedhur. Presidenti i Republikës pretendon se pikërisht në këtë proces është kryer shkelje, pasi emrat janë çuar në mënyrë individuale dhe përzgjedhur në mënyrë individuale nga zoti Dvorani. Pra, ai do duhet të dëshmojë në cilësinë e dëshmitarit në komisionin hetimor parlamentar, objektit cilit u shtua gjatë ditës së sotme dhe do të jetë pikërisht ai një ndër personat kyç që duhet të jap sqarime për shkeljet që presidenti i Republikës kërkohet shkarkohet për pjesën për sa i përket emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese. Dhe pas gjithë diskutimit të ditës së sotme, Leona, kur do të kemi një vendim nga komisioni hetimor për shkarkimin e presidentit Meta? Do tjetë pas vendimit dhe pas opinionit të Komisionit të Venecias. Për ajo që bie në sy Denisa është fakti se në datën 20 mars do tjetë mbledhja e radhës e Komisionit Venecias, sesioni plenar i radhës, dhe mandati i Komisionit hetimor skadon më datën 8 mars. Çka do të thotë? Që do të kemi një shtyrje tjetër të këtij hetimi parlamentar për Ilir Metën, por se sa do të jetë kjo shtyrje mbetet ende për tu parë, por ajo që është e sigurt është që do të kërkohet shtyrje nga ana e majorancës. Këtë e konfirmojnë dhe burime për A2 CNN nga majoranca. Faleminderit ishte për këtë zhvillim politik të ditës kolege Elona Gjylmi. Ndërkohë, protesta e fundit e gazetarëve ishte për presidentin e Republikës dhe për avokatin e popullit një tjetër treguese. Situata e medias në Shqipëri është përkeqësuar gjatë vitit që po lëm pas. Meta tregoi me gisht pronarët e medias, ndërsa i bëri apel politikës që të dialogojë dhe të evitojë polarizimin. Në tryezën e organizuar për lirinë e fjalës, presidenti Ilir Meta ishte në një mendje me avokatin e popullit se 2019 përkeqësoi situatën e medias në Shqipëri. Presidenti i Republikës tha se po goditet fjala e lirë dhe po rritet presioni pronarëve ndaj gazetarëve. Fatkeqësisht, liria e medias në vendin tonë është përkeqësuar. Mjedisi dhe kushtet e punës së gazetarëve gjithashtu. Pas shumë viteve, gazetarët janë rikthyer protestave në mbrojtje të lirisë së shprehjes, ndërsa numri i reporterëve që janë të detyruar të largohen është rritur. Shqetësimet e gazetarëve të terrenit nuk dëgjohen, ndërsa disa pronarë drejtues mediash në shkëmbim të përfitimeve e kanë asgjësuar postin e kryeredaktorit të lajmeve se e bëjnë vetë. Përballë kërkesës së gazetarëve për të mos e dekretuar paketën anti-shpifje, që konsiderohet prej tyre si censur, presidenti premtoi se do ta analizojë me kujdes. Nga ana tjetër, Meta i kërkoi politikës që të reflektojë për të shmangur gjuhën e urrëties. Ndaj urojmë që edhe tërmeti që ndodhi, të shërbejë një moment reflektimi, ringritje dhe bashkëpunimi, pasi vetëm dialogu dhe gjithëpërfshira na garantoni demokraci të suksesshme dhe të qëndrueshme. Apo reflekton edhe vetë presidenti për të qetësuar klimën politike. Ai shmangu një përgjigje direkte kur u pyet nga A2 CNN nëse ka në plan për të vijuar aksionin e shpandur prej tij në mbrojtje të kushtetutës. Unë kushtetutën e kam mbrojtur dhe mbroj çdo ditë dhe do vazhdoj ta mbroj akoma më shumë, por besoj se edhe qytetarët shqiptarë kanë kuptuar se e vetmja rrugë për të patur shtetin që dua, është që dhe ata ta kuptojnë sa e rëndësishme është të jenë çdo ditë në mbrojtje të kushtetutës dhe drejta e tyre kushtetuese. Presidenti Meta evitoi kundërshtit për mbledhjen e Schengenit ballkanik, pa pjesëmarrjen e Kosovës, duke deklaruar se është e rëndësishme që këto takime të sjellin më shumë rezultate se sa debate. 8 anëtarët e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe drejtuesi i saj nisën sot zyrtarisht punën në godinën ku deri dje ishte Prokuroria e Krimeve të Rënda. Një ditë pasi Këshilli i Lartë i Prokurorisë zgjodhi Arben Kraja në krye të SPAK, ky i fundit është prezantuar si drejtues i këtij institucioni. Ka qenë kreu i KLP-s Gent Ibrahimi ai që prezantoi Krajën përpara anëtarëve të strukturës. Unë jam shumë i lumtur që sot, në përfundim të një procesi të gjatë, meritokratik, transparent
ne kemi SPAK-un, një akronim i cili tashmë njihet nga çdo shqiptar në çdo cep të vendit, pavarësisht nivelit të tij të shkollimit, pavarësisht bindjeve të tij politike, përkatësive shoqërore. SPAK është një akronim që ndoshta edhe fëmijët tashmë e kanë mësuar. Dhe jam optimist që ky akronim do të marrë peshën e duhur në jetën institucionale të këtij vendi, duke dhënë rezultatet të cilat të gjithë ne presim. Unë sot jam shumë i lumtur që prezantoj zotin Kraja, drejtuesin e parë të SPAK. Është një moment historik për të gjithë ne. Zonja Prela e falenderoj për kontributin e saj gjatë 2 viteve të fundit, në një periudhë transformimesh të mëdha, kur zyra që ajo drejtoi ishte në pritje të një shndrimi të madh, edhe kjo ka paraqitur vështirësi të shtuara për punën e zyrës së prokurorisë krimeve të rënda. Tani gjithçka është në vendin e vet. Prokurorët e SPAK-ut fillojnë sot detyrën. Zoti Kraja është në krye të detyrës dhe të gjithë mund të shkojmë të festojmë të qetë festat, me vetdijen që fillim viti do të jetë intensiv për të gjithë ne në frontet përkatëse të punës. Dy fjalë shkurtë, nuk duam ta zgjas sepse kemi shumë punë për bërë. Në radhë parë falenderoj Këshillin e Lartë të Prokurorisë, të gjithë anëtarët e Këshillit për procesin korrekt, transparent dhe ligjor të përzgjedhjes së ne prokurorëve të SPAK-ut, pra të 8 prokurorëve, po ashtu edhe për procesin e përzgjedhjes së drejtuesit. Unë thash edhe dje, nuk e di, i falenderoj ato që votuan për mua, ato që votuan për kandidatët e tjerë, sepse mendoj që e bashkë me zotin Domani dhe bashkë me zotin Kondili do bëjmë një skuadër shumë të fortë, e cila do ta drejtojë me plot kompetencë të institucion. Tash koha është për punë, nuk është për llafe, kemi shumë punë për bërë, kështu që ju falenderoj dhe besoj do na lejoni të vazhdojmë që të punojmë. Patjetër. Edhe duhet thuar që sot zotin e shtëpisë këtu e bën zoti Kraja dhe kolegët e tij. Unë dhe gjithë tjerë do jemi të ftuar, duke filluar nga hera tjetër. Ju faleminderit. Në një kohë që pas krijimit të prokurorisë posaçme pritet ngritja e byros kombëtare të hetimit, struktura e specializuar e policisë gjyqësore pritet të kthehet në atë që ambasadori amerikan Lu e krahasoi me filmin hollywoodian Të Paprekshmet. Ndërhapat e parë të prokurorëve të SPAK do të jetë ngritja e byros kombëtare të hetimit, struktura që mund të konsiderohet ndryshe dora e hekur të prokurorisë speciale. Fillimisht BKH u krahasua me FBI-n amerikane, ndaj dhe ambasada njoftoi se oficerët shqiptar po trajnohen në Akademinë e FBI-s në Virginia. Janë 60 vetë që tashmë prej muajsh kanë marrë të gjithë eksperiencën e nevojshme për praktikat më të mira perëndimore dhe do të kenë në dispozicion pajisjet më moderne të hetimit. Vetë oficerët do t'i nënshtrohen makinës së të vërtetës. Pak javë më parë, kjo pajisje u publikua pas një takimi që zyrtar të ambasadës amerikane patën me ata shqiptar. Drejtorit dhe antarëve të BKH-s do të monitorohen llogaritë bankare për të siguruar që kryejnë detyrën me integritet dhe pa anshmëri. Ligji mbi SPAK-un po ashtu kërkon që një komision ndërkombëtar të mbikëqyr trajnimin dhe përgatitjet e hetuesve, drejtori i së cilës do të zgjidhet nga 3 antarë të prokurorisë së posaçme. Në duart e prokurorëve të posaçëm do të dorëzohen të gjitha dosjet që kanë të bëjnë me korrupsionin e zyrtarëve të lartë dhe ato për krimin e organizuar. Prokurorët e SPAK mund të jetojnë që nga presidenti, kryeministri, ministri, deputetët e deri tek drejtuesit dhe zyrtarët e lartë të institucioneve të tjera në varësi të qeverisë ose jo. Qeveria ka nënshkruar marrëveshjen hidrokarbure për kërkimin e naftës në bllokun Dumrea me kompaninë italiane Eni. Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se ky investim do të ketë përfitime të mëdha për buxhetin e shtetit, si dhe do të ofrojë mundësi të mëdha për shkëmbim njohurish. Giganti italian i naftës Eni ka firmosur një marrëveshje me qeverinë shqiptare për eksplorimin e naftës në bllokun e Dumres. Detajet financiare nuk kanë bërë me njëherë të ditura, por kryeministri Rama deklaroi se është një nga kontratat më të favorshme të nënshkruara ndonjëherë në këtë fushë. Sot të kemi jo vetëm një kontratë me Enin, jo vetëm një kontratë që nga pikpamja e vlerës vetë ekonomike për shtetin shqiptar dhe për qytetarët shqiptar është kontrata më e mirë dhe më e favorshme që është nënshkruar. Për administratorin e Eni Claudio Descalzi, Shqipëria ka një potencial shumë të madh në fushën e naftës dhe gazit,
pasi mund të shërbejë si një nyje lidhse në Europën juglindore. Shqipëria do të luajë sipas meje një rol të rëndësishëm jo vetëm për burimet që ka, që unë mendoj edhe ne mendojmë që mund të jenë të bollshme, por edhe sepse ka një rol i cili është pra një kyç energjetik, një nyje energjetike midis Italisë, Europës, vendeve ballkanike dhe gjithë pra gazi që vjen nga lindja. Qeveria synon ta kthejë sektorin hidrokarbur në një prej fushave kryesore për thithjen e investimeve të huaja, që do të sigurojnë të ardhura dhe zhvillim ekonomik. Kontrata me Eni vjen në një moment kur giganti holandez Shell ka njoftuar zbulimin e rezervave në bllokun e Shpiragut. Rusia kritikon ashpër Bashkimin Evropian për ndërmjetësimin e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Ministri i Jashtëm Sergej Lavrov tha për mediat e Beogradit se Brukseli ka treguar pa aftësi në gjetjen e një zgjidhje për problemin e Kosovës. BE nuk është në gjendje të ndikojë shqiptarët e Kosovës në mënyrë që të ndihet në presion për të përdorur një qasje konstruktive në negociatat me Serbinë, u shpreh Lavrov për Telegraf.rs. Kryeministri rus akuzoi kryediplomati rus akuzoi Prishtinën zyrtare, duke thënë se nuk ka përmbushur marrëveshjet e arritura me palën serbe me anë të ndërmjetësimit të Bashkimit Evropian. Gjithashtu kërkoi pezullimin e taksës 100%. Autoritetet e Bosnjë-Hercegovinës kanë riadëcuar 15 persona nga Siria me anë të një avioni privat në aeroportin e Sarajevës, arritën 6 gra, 12 fëmijë dhe 7 burra. Lajmi është bërë ditur nga policia e këtij shteti dhe raportohet nga mediat shtetërore BHRT, që thekson se ata mbaheshin në kampet dhe burgjet e Sirisë. Pas zbritjes, ekipet mjekësore janë marrë me kontrollet e nevojshme shëndetësore. Ndërsa gjykata e Sarajevës lëshoi urdhër ndalimin për 5 ish ushtar luftëtar të ISIS, pasi dyshon që ata mund të arratiseshin. Riadëcimi i 15 shtetasve bosnjaku bë me ndihmë të Interpolit. Republikanët sulmojnë vendimin për nisjen e procesit të shkarkimit të presidentit amerikan, duke e cilësuar atë si më të nxituarin dhe të padrejtin në histori. Lideri i republikanëve në Senat thotë se nuk ka asnjë mundësi që Trump të shkarkohet. Vendimi i dhomës së përfaqësuesve për nisjen e procesit të shkarkimit të presidentit amerikan Donald Trump është më i nxituar dhe i padrejti në histori, sipas liderit të republikanëve në Senat Mitch McConnell. Sipas tij, dhoma e përfaqësuesve e kryesuar nga demokratët mund të krijojë një precedent toksik që do t'i jehojë edhe në të ardhmen. Përgjatë 12 javëve të fundit, dhoma e përfaqësuesve zhvilloi hetimin më të nxituar, të pamenduar dhe të padrejtë për shkarkimin e Donald Trump në historinë moderne. Procesi i shkujdesur u mbyll me vendimin e parë të njëanshëm për inkriminimin e një presidentit që prej fillimit të luftës civile. Por demokrati Chuck Schumer tha se McConnell kishte hezituar të mbronte veprimet e presidentit duke ju friksuar dëshmive. Ne pyesim, a është rasti i presidentit kaq i dobët sa askush prej njerëzve të tij nuk mund ta mbrojë nën betim? Nëse rasti është kaq i dobët, pse McConnell ka kaq shumë frikë nga dëshmitarët dhe dokumentat? Të mërkurën, dhoma e përfaqësuesve votoi pro impeachment dhe miratoi 2 akuza kundër presidentit për abuzim me pushtetin dhe pengim të punimeve të Kongresit lidhur me skandalin e Ukrainës. Trump përballet tani me një gjyq në Senat, por Senati kontrollohet nga republikanët dhe shkarkimi i tij ka shumë pak gjas të ndodhë. Demokratët dhe republikanët duhet të dakordsohen se si do të zhvillohet gjyqi. McConnell tha më herët se nuk ka asnjë shans që Senati të shpallë fajtor Trumpin dhe sugjeroi se mund të shfrytëzojë shumicën republikane për ta mbyllur procesin pa dëshmi. Kreu i demokratëve në Senat Schumer e kritikoni dende këmbgul në thirrjen e dëshmitarëve. Çështja e impeachment të diskutuar edhe gjatë debatit të fundit mes kandidatëve demokrat për presidencën për këtë vit, por ndërsa kundër Trumpit ishin thuajse në 1 për tematika si financimet e fushatës dhe reforma në shëndetësi pati përplasje të zjarrta. Fishekzjarret e impeachment në Washington jehuan edhe në Los Angeles të njëjtën gjatë debatit të 6 dhe të fundit për këtë vit të kandidatëve demokrat që kërkojnë nominimin e partisë për të sfiduar Donald Trump. Kandidatët e pranuan se publiku amerikan është i ndarë për nisjen e procedurave të shkarkimit, me republikanët që e kundërshtojnë dhe demokratët që e mbështesin, por ata thanë se do të përpiqeshin të bindnin publikun mbi faktin se Trump nuk është i përshtatshëm për postin.
Ju e dini, ne duhet I rikthejmë integritetin e presidencës zyrës së presidentit. Detyra ime është të tregoj pse ai nuk meriton të jetë presidenti I Shteteve të Bashkuara edhe për 4 vite të tjera. Ne kemi një president I cili është gënjeshtar patologjik. Kemi një president I cili drejton administratën më të korruptuar në historinë moderne të vendit. Mbrëmjen e kaluar, presidenti u inkriminua dhe senati është betuar t'i përmbahet kushtetutës. Kjo nuk nënkupton besnikërinë ndaj një individi apo partie politike, por besnikërinë ndaj vendit. Por ndërsa sa I përket impeachment, kandidatët ishin thuajse në të njëjtën linjë mendimi. Për çështje të tjera ata u përfshin në konfrontime të ashpra. Ish-zëvendës presidenti Joe Biden I kërkoi rivalit Sanders të ulte dorën gjatë një shkëmbimi të nxehtë për reformën në shëndetësi, ndërsa Elizabeth Warren dhe Pete Buttigieg u përplasën për financimet e fushatës. Kryeministri I Australisë u kërkoi falje qytetarëve pasi braktisi vendin ndërsa u përkeqësua emergjenca me zjarret që po shkrumbojnë Australinë. Scott Morrison ndërpreu pushimet në Hawaii, por zemrimi I qytetarëve ndaj tij I vijon. Kryeministri I Australisë Scott Morrison është përfshirë në polemika të mëdha. Ai braktisi vendin për të shkuar me pushime në Hawaii këtë javë, ndërsa vendi përjetoi një përkeqësim të krizës me zjarret e fuqishme që po djegin vendin prej shumë javësh. Morrison kërkoi falje publike, por edhe kjo nuk shërbeu për të shuar protestat e qytetarëve. Më vjen shumë keq për çdo fyerje që mund të ketë shkaktuar largimi im dhe I familjes sime australianëve të shumë të prekur nga flakët e tmerrshme. Flakët janë përhapur në të gjithë Australinë, ndërsa vala e të nxehtit prodhoi 2 ditët më të nxehta të regjistruara ndonjëherë me termometrin që shënoi 50 gradë Celsius. 2 zjarfikës vullnetar humbën jetën në një aksident rrugor ndërsa po udhëtonin drejt një vatre zjarri në afërsi të Sydney. Kryeministri Morrison tha se do të përfundoj pushimet e tij dhe se do të kthehej në vend, por mungesa e tij zemëroi pamas qytetarët. Australia ka shpallur gjendjen e emergjencës për shkak të zjarreve që kanë vrarë 8 persona, shkatërruar mbi 700 ndërtesa dhe shkrumbuar miliona hektar tokë bujqësore dhe pyje që prej muajit shtator. Ashtu si shpritej, Erzeni I volejbollit u mund edhe në takimin e kthimit përballë kundërshtarëve të Milanos. Në takimin e kthimit të luajtur po në Itali, ishin vendasit që morën një fitore të padiskutueshme 3-0 me sete. Vlen të theksohet se skuadra shqiptare pati një rritje në lojën e saj nga ndeshja e parë dhe këtë tregojnë pikët e grumbulluara. Pavarësisht hendekut mes 2 klubeve dhe humbjeve në të dyja takimet për Erzenin, kualifikimi ishte historik, ndërsa për herë të parë u kalua një tur në Kupat e Europës. Shiaksit rikthehen tashmë të luajnë në kampionatin shqiptar, ndërsa garojnë për Kupën e Republikës dhe titullin kampion. Dhe me sport kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, si gjithnjë ju kujtoj se për zhvillimet e ditës mund të na ndiqni edhe në faqen tonë të internetit, @vsjn.com, sikurse mund të informoheni edhe përmes rrjeteve tona sociale. Bashkë ndajemi këtu. Mirupafshim.